sa e mirë që qenë ke më bukuroshe. Faleminderit dhe ti shumë e mirje. Bravo, ke tha një vërtet shumë të madhe. Po, e më nësje kje ti gjenë? Dua. Po, që do? Jo, jo, unë që e më dua, e kam emër modern. Po, që si e ke emër? Modern e kam dhe unë, Lazina. O, Lazina, po pëse ka marrë kozeta prindërit e mi veçantë dhe mua më lakë këtu? I ka marrë që mos marrë zhvesh ti që ata po zien. O, po, po, prindërit e mi po zien? Jo, moj, nga e more vesh ti. Sa po ma the? Po pëse po zien ata? Arsye s'ta them dot se më tha kozeta mos i tregot shupës që ata po zien se kush do të mbajnë ty sonë të për natën e vitriut. Po çka në ta njerë që zien, o, Lazina, e di ti? E di. Pse? Se jam bollej, i mungon komunitika timi. Të lutem. Të lutem, a do i shkruajmë mbas një letër Babagjyshit që vitin që do vi, të gjithë njerëzit të jenë të mençur. Ti beson te Babagjyshi? Patjetër që po. Pse ti nuk beson? Besojnë, besojnë, po kam filluar të kem ca dyshime. Pse? Po se ashtu erdhën ca rrethana. Se po na thret kozeta. Hajde, vem atje. Sot. Sot që është vit i ri, që po të e kojë vetë, më regatë me. Sot më takon mua vajzët të mbaj për vitri. Pik, baroj. Do ti po stuau? Pa ku shre të mëj, ku shpe ty, ma ka dhe ligji mua. Ma ka dhe ligji. Ligji, thot, zdo fundi avë të të mbaj unë qupën, edhe sot është e din, edhe pik, e ma unë qupën. Ty te ka dhe ligji mua, ma ka dhe në perëndia qupën, ma ka dhe në perëndia. Po perëndia ta ka dhe me mua ty, se ti se për perëndin vetëm si të rëzgjë perëndia ty. Zoti Maradona. Urdhë. Zonja Mira. Onani. Duhet të arruani qëtësin me njerë. He, moj, të thash që po zien? Moj, ti. Si, moj, i shkoni thua gotës që këta po zien? Të vërtetën t'ja thot. Të vërtetën t'ja thot që baba i vete ka trurin fyllë e ka. Po, e pas ke muzikant, babin ti moj. O, zot. E dashmur, ish grua. Mos u merr me atë trurin tim, ti po shkon çik trurin tënd që e ke si fush futbolli, e ke si fush futbolli. Hajde, hajde. Njëri muzikant, tjetra sportista dhe prapë pas kemi përfunduar në divorcit. Pa pushoni! Më falë zemër për tonin. Ska që unë jam suar me shere. E ditë ke që në teta. Tani ti, thuaj tetës pak, me këtë dëshiron të rish, me mamin apo me babin? Zemër mami, ajde të mami se do t'jap mami 1000 euro. Hajde me babin t'ke që babi se do t'jap i babi 3000 euro, si shdasha të di 3000 euro. Zemër mamit, ajde se do t'jap mami 4000 euro. Hajde me babi se do t'jap i babi 5000 euro. Dale se ka mund një zgjidhje. Zotria t'mari qupën, kurse ti zonjë më birëson muan, edhe mje... Mi jetë mua në ato eurot e do të dua si nanën time. A ka mundësi mos nërhyshti? Zotrinj, atër me që vajza është e pavendosur, duhet të bëjmë një marveshje të noterizuar. Pra, unë them, që nga ora 8 e darkës, deri në orën 10 të darkës, gota të hajdarkën me mamin, dhe nga ora 10 deri në 12 të hajdarkën me babin, si me ndoni? Po, sa do t'i darka? Po, stil ma një mua një, se kozeta ishte program humori, të mbanë pun dhe për vitri. Po, shumë i dreq, pusha! Pra, zotristi, do t'a vendosim. S'kemi që bëjmë, do t'a bëjmë, s'kemi që bëjmë. Zonj? S'kemi që bëjmë, do t'a bëjmë, nuk kemi që bëjmë, do t'a bëjmë. S'kemi që bëjmë, e bëjmë. E bëjmë. Sa kushtora jë? Notërizim. 500 euro për ju, se në rast e festa që kemi 700. Hajde, futja, hajde! Moj ti, pushon! Pra, ta bëj? Ta bëj, me kur, ta bëj. Okej, sa ta bëj gati? Bëj, jeni. Dale, doni t'u japu një super zgjidhje që mos t'i jep një lek kotë kozetës? Pa, nje. Festojeni bash, familjarisht! Po, më përqesu kjo ide! Toke! Shash, kaman! Lazina! Ti për jashtë! Ku të vete? Pushime ke sot! Ik, festojnë me familjen! Po, që shtiki, moj? Ku ka autobuza për lushnje të ashinatën? Po, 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 po... O, mami, të lutëm, do fesojmë së bashku. Zemër e mamit, mami është pak e zemëruar me babin. Mami zemër është e zemëruar me babin. E, sa të zemëruar janë pajturë, janë lumëturur. O, Lazina, na këtë 2000 lekëshin, ik haj një suflache. Jo, jo, sonë të pretendojnë kofsh me pshesh,
shon. Të lutëm o papajtoni. Herë, buala, pajtou, se nervat nuk janë më të rëndësishme se familja. Dakord, dakord, keqen babi, po të flasi mami e para. Ta me buala që thuj një lafe ti. Është pjekur ajo pula? Është pjekur pula, është bërë dhe përsheshi, vetëm hajde ti, hajde. Hajde, ma të lutem. Po ju me jo se kam për dokumentin gati të ashin. Që dokumenti bërë, dokumenti bërë? Në regu, në regu. Hajde, letë pesoj të një bërë, Lazira. Jo, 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 jo. Lazira, shumë falem dhe. Jo, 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 shumë falem dhe. Jo, shumë falem dhe. Hajde. Hajde. Si ma mami, do ikim të shpia me babin. Qorape, do mi vë shpap të mërë. Hajde, hajde, se do t'i vë unë. Hajde, hajde. Kozete, do ikim festojmë dhe ne ta shi t'hamra i kofsh. Ti do hash dru. Hajde këtu.